Qoftë lutur Jezu Krishti, përshëndetje dashur dëgjues, do të vazhdojmë me prezantimin e martirit të rrallës. Këtë radhë do të jetë i lumi Dom Stephen Kurti, meshtar, i cili që po shkatu nga komunistat në vitin 1970, duke shënu martirin ndër të fundit që janë po shkatu, sepse lista e meshtarve që kishin qenë në Shqipëri, që shmardin e komunizit ma shumë shënon të meshtar tashma që kishin vdek, ishin përshkatu, kishin vdek në përburgje, se sa meshtar që kishin mjetu nërë këto ishte edhe Dom Stephen Kurti që do të vritë një vitin 1970. Do të jeton të një jetë prej martiri, para se të rinjte në kurorën e martirizimit. Në fakt, Dom Stephen Kurti do të burgosi dy herë nga komunistat. Herën e parë, me një herë, po thuj se me ardhjën e komunizmit në Shqipëri, e do të bante 17 vite burg, e pas këtyre viteve do të jeton të një kohë pak a shumë të gjatë në liri, por pas taj do të arrestoj për sri e do të vritej. Do të shojmë jetën e këti martiri që e fillon vujtjen e ti qysh heret, mund të themi praktikisht për një herit me shugurimin e ti me shterat, po i përmarim në gjerat me rralë. Dom Stephen ishte i biri Jakut dhe i Katrin Tunos dhe lindi me 24 dhjetor të vitit 1898 në Ferizaj të Prizrenit në Kosovë. Dhe do të pëson të një farë mënyrë të qysh aty, martirizimin e parë të ti qysh në Kosovë, por do të shohim pak ma poshtë. Do përshqivë një përkiste një familje mjaft të kamur në Kosovë, pra, dhe ja ati ishte trektar, trekton të mija dhe ushqimet nërshme, e ma vonë do të ishte edhe në punës në komunën e Ferizajt. Familja ishte shumë e lidhur me kishën dhe ishte djepi që rriti praktikisht duke formu në dashninë e tij për Zotin e për njerëzit, duke dhënë një qëndrueshmëri në këto virtyte dashnie. E motra, shoqja Berisha, do të dëshmonte për të vëllain, për Dom Stephen, këto fjalë: kur ishte fëmijë, kishte shumë dëshirë të mësonte, ishte shumë i zgjuar, më i miri i familjes. E qysh në moshtë një omë do të ndjente fort dëshiren për të ba meshtar e do të hynte në seminarin papnor shqiptar që e drejtoni jezuit në atë ko. Aty do të kryente 5 vitet e gjimnazit edhe 2 vitet e filozofis. Pas i përfundoj këto vite në Shkoder, unis për në Innsbruck të Austrijis në kolegjin Canisianum që e drejtonin edhe atë jezuit për të vazhdu teologjin. Por një vit ma vonë ju deshte shkëfuste e të shkonte nga Innsbrucku në Kolegjën Urbano të Propaganda Fides, praktikisht në Itali, pra, dhe do të përfundon të aty në këtë kolegjë studimet e tija teologjike. Me lejen e veçan të Selise Shen, pra të Atit Shen, praktikisht se kurse bahet në kështu rastesh, do të shugëroj me shtarën e mosh shumë të rej. 23 vjeç do të ishte, kur në Rom do të shugëroj me shtarën me 13 maj të vitit 1921. Në kishën e kolegjit të propaganda fides në Rom, pra. Me njëherë pas shugurimit, u kthye përsëri në Kosovë, duke pas një bagazh të mirë përgatitje kulturore, edhe një zell që karakterizonte, e këtë zell Dom Stephen do ta investonte, nëse kështu mund të thojmë, me shumë bujari në shërbimin ndaj popullit të Zotit, edhe në martirizimin e tij më vonë, fillimisht në Kosovë, pastaj në Shqipëri. Për 4 vite e gjysëm ishte sekretari i arkipeshbit të Shkupit, Zot Lazemiedz, e njëkohësisht për rreth 3 muaj punoi edhe në famullinë e Ferizajt. Më vonë do të ishte famullitar në Novosellin e Epërme, deri kur në vitin 1930 do të largohej nga Kosova për në Shqipëri, siç do ta shohim. Tiparet e personalitetit të tij, sipas kujtimeve të atyre që e kanë njoft, ishin ato të një personit që kishte shumë dashuri për misionin e vet, njëri i fesë, i lutjes, kishte një karakter mjaft të fortë edhe të vendosur, njëri shumë i drejtë edhe pse nganjëherë ishte impulsiv, e këtë impulsivitet të tij do të përpiqej gjithnjë ta mante nën kontroll, duke e pa edhe si një tmet të karakterit vet, por duke rrita kontrollonte. Ishte tipik thjellët dhe i shoqërueshëm, edhe sikarizëm të veçantë kishte se me mirësinë e amelsinë vet rritit fitonte besimin e gjithë njerëzve që kishin punë me të. Komunikonte me gjithë, jo vetëm me katolik, por edhe me muslimanë që ndeshte në misionin e vet, e duke i respektu e duke i dashur gjithë. Në vitin 2005 në procesin për shpallën të lumë të martirëve, Luigi Vata ka dëshmu këto fjalë, cili do që arrinte të bante një bisedë me Dom Stephen, largohej gjithë knesi, si të kishte folë me Zotin.
do të runte një ndjenjë të bukur humorit gjithmonë edhe në momentet e vështira, duke arritë të jepte hopë shpirtit vetë edhe në rrethana të komplikume. Kishte një jetë morale shumë të lartë, thonë dëshmitar, dhe ishte shumë i dërushëm. E donte drejtësinë, drejtësinë në popull, edhe kjo gjë e bënte të vunte kur shihte pa drejtësi nga ana e atyre që ushtronin pushtetin, mas parit në Kosovë, ma vonë edhe në Shqipëri. Mes të tjerave gjithmonë edhe kudo është kujdes me shumë zell për formimin e krishterë e kulturor të rinisë, për ta ullheqë atë gjithmonë ka formimin e gjithnjë më i plot në jetën e tyre. Kishte arritë të përdorte në format ndryshme edhe teatrin, fuqin e këtë teatrit e të kinemas për të formu të rinjt me cilë kishte të bante në aktivitetet e tia bërëjtore, për kujdesi në njërë të veçantë për katekizmin e fëmijëve, për kujdesi duke u përpjek që atyre të kalon të një formim doktrinal sa më të mirë, edhe bile kur shite se kjo gjë mungon të ma vonë në Shqipëri do të angazhojmë njërë të veçantë kur do shite se regjimi komunist përpiqet ta monopolizon të mund themi edhe kështu dhe mësimin fetar, duke limitu katekizmin në ambjentet shkollore, atëherën porosiste bashkëpunëtorëve të paritor që të kishin në dispozicion më shumë kohë, të linin më shumë kohë katekizmit për fëmijë duke u përpjekur ta plotësonin boshllëkun edhe këtë informimin që mund të bëjnë fëmijët në shkolla në lidhje me fenë. Megjithëse kishte një familje të kamur nga përjardhja e tij, dinte të jetonte në varfëri edhe me një shpirt sakrifice të vërtet krishter. Vështirësitë e tij do të ndeshëshin qysh në Kosovë, thashë edhe më sipër, qysh në vitet e para të meshtërisë së tij. Praktikisht në atë kohë Serbia e ushtronte një presion me të vërtet të fortë për t'i zgjesuar shqiptarët e Kosovës, të cilët sapo i kishte aneksuar, mund të themi, duke u marrë Kosovën turqëve. Edhe në këtë situatë do të shkëlqenin disa meshtar. Frati minor atë Shtefen Gjeqovi, që më vonë do të vritej për i serbëve, Dom Shtefni, për cilin po flasim, Dom Gjon Bisaku e Dom Luiq Gashi, do të spikatnin në njërë të posaçme me intelektin e tyre edhe me punën e tyre për të nxjerrë në pah identitetin e vërtet të shqiptarëve, qofshin katolik apo musliman, duke rritë marrin distancë vërtet të qarta, qoftë kundrejt ish përandorisë Otomane, ashtu edhe ndaj serbëve të cilët donin ti asgjësonin. Edhe serb praktikisht kishin ndërmarrë një, nëse mund të themi këtë fushat, vërtet të mrapsht për ti ban shqiptarët në qovë se nuk arrinin ti në shtronin me dhunë të pakten, ti banin të kalun në ortodoksi. Kështu shojmë se si përdoret besimi, fatkesisht është përdor gjithmonë, në gjitha besimit edhe në kishën katolike ndo njëherë, përdoret besimi për të arritë qëllime vetëm politike e asgjë më shumë. Në këtë vazhdë të dhimbshme, propagandash vërtet asgjësuese me qëllimin që të asgjësojnë identitetin shqiptarëve të Kosovës, u vra edhe me një kurth shumë të përgatitur, shumë kujdesshëm, u vra edhe frati atë Shtefen Gjeqovi, i cili kishte bërë një punë vërtet gjigante që ende sot ekzon marrë shqiptarie me përmbledhjen e kanunit në një libër të vetme për herë të parë, pra duke bëhet kuptonte se kishte një përkushtim të jashtëzakonshëm e kishte pas një punë vërtet të madhe. Por pikërisht kjo i shqetësonte serbët sepse nuk donin që të nxjerrin pa identiteti i vërtet i shqiptarëve. Duke vrarë atë Shtefnin, atëherë do t'i vërsuleshin edhe tre meshtarëve tjerë që i citum më sipër, e në këtë kontekst të tre do të përpiqen të largohen. Duke lanë kështu famullitë të tyre, që mund t'i shohim si një tradhti, por duhet t'i kuptojmë kontekstin e saktë të tyre. Praktikisht serbët nuk u mjaftuan vetëm me dëshirën që t'i arrestojnë, por u përpoqën t'i jenë shumë dinak, duke izolu praktikisht edhe brenda famullive të tyre në aktivitetet e ndryshme, duke i diskreditu. Praktikisht me to ose pa to familja ishte pa meshtar, e prandaj këto e gjykun në ndërgjegjen e tyre të drejtë që të largohen, sepse rezultatin serbët e kishin arritë tashmë duke mos i lanë që të vazhdonin me veprimtarinë e tyre shpirtërore. U nisën për në Shqipëri duke arritë që të kalonin kufinin në kushte mjaft të vështira në vitin 1930 dhe ishte 2 janari. Në mesnatë pak a shumë kaluan në tokat shqiptare. E kaluan në kufinin duke shmangë rojet e kufirit Kosovës, serb praktikisht në atë kohë, por duke u ndesh edhe u dorëzuan praktikisht në rojet e kufinit shqiptar për të mos kriju keq kuptime. Aty duke i shoqëruar nga prefektura në prefekturë me rallë kështu do të përfundonin
praktikisht në duart e qeverisë shqiptare të asaj kohe, 1930-s, me shumë vështirësi do të tërhiqte kisha katolike duke i largu pra prej izolimit ku maheshin e duke i marrë në liri. Do të shkruante Dom Shtjefni këto rreshta, pasi do të rrinte në Shqipëri, në Tiranë, do t'i shkruante i peshqit vetë në Kosovë, Emzat Lazer Mjedz. Shëndoshe mirë, pak të lodhur, arritë me 15 janar në Tiranë, falë Zotit e prej shentës të rejës të Krishtit të vocër, të cilës ju porositëm, pështuën prej thojnëve të armikut të cilët edhe në kufin të Shqipnis në ndoqin me 40 ushtarë. Vetëm kryte kemi pështu, kusurin e kemi lanë, pa mujt as tesha as pare me marrë me vete. Jemi të hutum e të përmgutshëm. Tregon vështirësinë që kishin arritë me vështirësi të mëdha nëse kishin arritë kalonin, por gjendeshin praktikisht pa asgjë. Vetëm kryte promëshnosh praktikisht tot. E i peshvi i Durrësit, im Zot Pjetër Gjura, do ta pranonte në diocezën e tij, duke inkardinu aty e duke bën famulitar të zhejes në famullia Shnaprandës, ku do të qëndrohte për më shumë se 2 vite gjysmë. Ishte një famulli vërtet e varfër, edhe në këtë varfëri vërtet të skajshme, Dom Shtjefni do të përpiqej të ushtronte meshtarinë e tij, duke kërkuar ndihmën e meshtarëve të ndryshëm e i peshëve të tij. Nuk kishte se çat kërkonte shumë ndihmën e banorëve të famullisë së tij, por sidomos duke përjetuar gjithë këtë me shpirt sakrificet, gjithë këtë varfëri. Ma vonë, në vitin 1932, do të emrohej famullitar në Gurs, e cila është bilumin matë. Ishte e shkputur në atë kohë për i famullisë Milotit, edhe i peshvi, i mëzët Pjetër Gjura, thash, do të transferon të nga zheja pra në këtë famullit re. Ju deshte përbalon të edhe aty shumë vështirësi, edhe pse ma pak se sa kishte përbalu në famullin e ma parëshme. Me shumë zel do të angazhoj për të ringrit një farë mënyrët edhe situatën materiale shpirtnore që gjeti në famullin e re. Aty do të qëndron të deri në vitin 1938, kur Ashibesh Viti do të cakton të famullitar në Tiran. Aty do t'i përkushtoj punë të baritore, edhe pse në një situatë ma të favorshme nga ana materiale, por do t'i përkushtoj me një devocion duke përjetu punën e ti me lutje, me besim në Zotin e duke përpjek të jep të gjithmonë gjurmen e krishten në gjithë gjenet që bante. Kishte devocion shumë të malë në i zemrës e krishtit, në i shenjë të stërejës e Jezusit fmi, si kurse e pamë se ishte porosit kur ishte nisë që t'kalon të kufinin nga Kosovë në Shqipëri, dhe kishte një devocion të malë për Zojën e Bekume, për cilën edhe fliste shpesher me tituj vërtet dashamir. Devocioni i tij i madh ishte mesha shente. Me të vërtetë rreth meshë do të shohim edhe disa dëshmi se si pikërisht do të ishte mesha shente ajo që do të bëhej shkaku për të cilin në gjyqin që do t'i bëhej më vonë do të arrestohej, sidomos për zyrtitë do të dënohej me vdekje. Kur për shembull erdhi në Shqipëri dhe pas disa kohësh gjatë, ndoshta disa javë, me sa duket, nuk kishte kremtuar meshë dhe i peshvi i e lejoj që të kremtojnë të meshen, tha, sot më duke se kam linë për herë dytë, ma vonë do të dëshmonë të një dëshmitar, këto fjalë e ushtron të detyren me shtarake edhe në burg, motrës që i sil të ushqimin e i kërkoj barin e zemrës, dhe më thanë verën, kështu që e kremtojnë të meshen çdo ditë, praktikisht i thoshte smotrës me sil barin e zemrës, e ajo me vështirësi arritë ta kuptonte se bahej fjalë për venën, don të venë, sepse bukët mund të gjente në burg, por duhej shprehej në këtë formë të kodume në njërë që mos ta kuptonin ushtarët. Kjo i silte në një shishe të vogël, pak verë, dhe ushtarët mendonin se është ndonjë ilaç për zemrën. Do të kremtonte meshën pra edhe në këto kushte vërtet vështira. Dashuria e tij për meshën do ta shohim edhe më vonë. E do t'i kërkonte më vonë kur do të arrestoj Padre Anton Harapi edhe Dom Josef Marksen, më vonë do të merrte një lejet posaçme, ende nuk ishte arrestu vetë Dom Shtjefni, për të kremtu meshën për to e bashkë me to në burgun e Tiranës, edhe do t'i lejohi. Më vonë kundër tij në burg do dëshmoheshin këto fjalë nga një dëshmitar Adava Biba, e cila kishte deklaru gjoja kundër tij, por pa e ditë se po i linte viteve më vonë ne sot një dëshmi të qartë se Dom Shtjefni jetonte meshtarinë e tij e dashurinë e tij për Eukaristinë. Do thoshte kjo Dava Biba ka ushtruar profesionin e tij si prift, duke quar mesh. Kaq, u duke se po e akuzonin për ndonjë krim. E prap dikush tjetër do të thoshte gjatë kohës që ka qenë në shtëpinë time, ka kremtuar mesh fshehurazi duke u mbyllur në llom me çelës. Me sa duket kishin arritur për gjurin. Pra, edhe pse ma vonë, mas 1967,
do të ishte në lume me listë të kryeshenritë fetare, prapë kë do të adonë të meshën, do më shtifni. E thash, mesha do të ishte ajo që praktikisht do të përdoj edhe si akuzë dëshurje ti për meshën kundër ti, por kjo të dëshmon pikërisht të devocionin e ti. Kishte një lidhje shumë të fort me kishën. Disa muaj pas arrestimit të parë në 1946, pa t'i thanë me vendosmëri para gjykatësve, ne klerik miratojmë gjithçka që thot dhe ban papa, edhe kur duket se flet kundër interesave të dhëut ton. Kjo është një detyrë për gjithë klerin katolik. Gjatë marrjes në pyetje herën e parë, një ditë pas arrestimit të dytë, nuk do të ngurojt pohoj para gjykatësve. Një vit më parë kam blerë një radio, që prej atij momenti e matutje deri ditën e arrestimit tim dëgjoja radiot e huaja. Kështu kam dëgjuar lajmet e Radio Vatikanit. Në Radio Vatikan kam dëgjuar lajmet në lidhje me çështjet fetare, mesazhet për paqe që i ka drejtuar Papa të gjithë servitorëve të botës për kanonizimin e shenjtërve, takimet e kardinalëve dhe të peshqvinëve të kombeve të ndryshme me Papën. Pritjen që Papa u ka bërë vizitorëve të kombeve të ndryshme me shteti edhe çështje të tjera fetare. Pra nuk do të ngurronte të tregonte se kishte një bashkim real me Papën e shenjtë. Duke i kthyr pak ngjarjet mbrapa, na duhet të flasim pak për zellin e tij baritor. E thamë edhe masi për një kujdes të veçantë i kushton të katekizm për fëmijët e për të rritë. Kishte shumë për zemër të smurt edhe prandaj shkonte të vizitonte në shtëpitë e tyre në spitale edhe përpiqej të sillte sa mundte pak ngushëllim. Edhe në kohët e regjimit do të bante të njëjtën gjë kur do ta kishte praktikisht ndalume. Kremtonte meshën e pashkëve, përpiqej ta kremtonte në përburgje, përpiqej të asistonte dënuar në vdekje duke dhënë sakramentet e fundit. Praktikisht me stynë pat kërkuar që të jepte sakramentet e fundit edhe Dom Lazar Shantois, i pari meshtar që u pushkatua në Shqipëri nga komunizmi, por ja mohunën pastaj, që të gjendej afër edhe në ato momente të vështira. I padvumë një herë qëllim vetes që të ndërton të kishën familitare para se të vinte të komunizmi pra. Pa të ndërtu komitetin për hershëm për të ndihmuar të varfrit, ndërtoi një orator për anëtarë të veprimit katolik, sidomos për fëmijët e trinj. Ku zhvillonte aktivitetet larmishme. Realizoi një sallë për kinema familitare në cilën përveç shfaqjes së filmave edukativ shfaqeshin edhe vepra e komedi teatrore. Edhe në këtë personalitet që ishte kaqafër praktikisht në qendrës Tiranës, normal që komunistat do ta pikasnin më një herë. Edhe komunizmi nuk falte askënd praktikisht që binte në sy për veprimtaritë e tij intelektuale. Prandaj do të shihej më një herë si armik i pushtetit popullor, i cili duke qenë se e dinte rrezikun që sillte ideologjia komuniste, shprehej në forma ndoshta edhe indirekte, shprehej kundër një gjë të tillë, një ideologji të tillë, edhe do të shpallej si armik. Edhe pse dom shtjefni do të ruhej që të mos krijonte tensione të panevojshme, por në ato vite të merit, pa fjalë për vitit 1945, kur komunistët po merrnin në dhunshëm pushtetin e tyre, kishin filluar të vrisnin tashmë shumë intelektualë dhe klerik, ato nuk do të merrin parasysh asgjë gjatë. Para se të arrestohej, dom shtifni do t'i shkruante një letër kardinalit që ishte sekretari i shtetit Vatikanit, ndër tjera i thoshte se gjendja fetare në Shqipëri e përsen e përket neve në veçanti pra meshtarëve në Tiranë nga dita ditë bëhet më e errët. Nuk është një përndjekje e hapur, por metodike dhe rëndësore. Na quajnë armisë të popullit. Me fjalë, qeveria është demokratike, liri fetare, fjalët, shtypit civile e tjerë, por mjafton që dikush t'i kundërshtoj dhe menjëherë akuzat si reakcionar i prapambetur kundër popullit dhe vihet në shënjestër. Në spitale dhe burgje sabotohemi, nuk na shohin me sy të mirë. Shumë pushkatime katolikësh, madje edhe të një prifti, bëhen fjalë për lumin Dom Lazar Shantoin. U bën pa lajmëruar meshtarin që t'i qëndron të pranë, pavarësisht se unë si familitar u kam kërkuar këtë gjë me këmbgulje pranë autoriteteve kompetente me gojë dhe me shkrim. Sa presione për të marrë rinin tonë, për të vënë në shërbim të tyre veprat dhe ndërtesat tona. Përpiqet të vinte në dijeni Selinë e Shenjtë pra, duke shpresu që ndoshta Selia e Shenjtë mund nërhynte. Do t'jetë koha që do t'analizojnë ma në detaje, atë për ju ka që të komplikume për Shqiprin edhe për Selinë e Shenjtë, që nuk ishte as pak e kollajt të nërhynte. Por gjithë shpresonin se me kontaktet e saja diplomatike, Selinë e Shenjtë do të rinjte ta përmyste, të pak të ta lehtësonte situatën në Shqiprin atyre viteve, gjatë që nuk u ban. Thash do tjetë historie që do të vërtetojnë, por
Fakt është se sa herë që Selia Shenjt ndoshta tentonte të bante diçka, dhuna, terrori, vrasjet në Shqipëri shtoheshin mbi kishën. E ndoshta ishte më e ulët se të heshnin. Fakt është se forca e sigurimit të shtetit, kishim me thënë, ishte jashtëzakonisht e madhe në Shqipëri, sepse bazohej mbi terrorin. Ishte jashtëzakonisht e madhe edhe nuk falte askën, edhe prandaj ndoshta edhe informacionet nuk kalonin fort kollaj. Mjafton të mendojmë se për shembull Dëmshtjefni do të vritej në vitin 1970, vetëm pas 2 vitesh Radio Vatikani do të arrinte ta kishte këtë informacion mbi vrasjen e tij dhe do ta tregonte Marbots. Por pas 2 vitesh ishte shumë e vështirë të kaloheshin muret e trasha, po themi, të heshtjes të sekretit të asaj që ndodhte në Shqipëri. Dëmshtjefni shpreson të thash pra se ndoshta Selia Shenjt mund të ndërhynte. Shpresonin gjithë të ndërhymja ndoshta edhe anglezëve, por as kjo nuk erdhi. Praktikisht shqiptarët komunistët do treguan pabesë me anglo-amerikanët sepse ato i kishin ndihmuar gjatë luftës nacional çlirimtare, i kishin ndihmuar me armatime të ndryshme për të rrëzuar nazizmin, por kur morën vetë pushtetin, atëherë u kthynin shpinën sepse amerikanët kishin kërkuar se ju ndihmojmë me kusht që kur të vinë në pushtet të banin të mundshme zgjedhjet demokratike, gjatë që nuk u realizu kurrë në diktaturën komuniste. Praktikisht me një herë ato prishen mardhanjet me krejt botën perëndimore, duke si avrull shumë sparit me Jugoslavinë, pastaj me Rusinë, e ma vonë do të shojë me Kinën. Por pavarësisht një situatet ka të dëshprume, Dëmshtjefni nuk u dorëzu as një herë, vazhdojnë të i palollur të vepronte në meshtarinë e ti, në aktivitetin e ti baritor, duke pranu me dhimje poshtrimet e nëryshme, kontrolit që banëshin herë maseret, ku dënë për ndërtesat e kishave. I dërgon ma vonë prap një letër paps, duke përpjek të avend të ndjeni mi situatën e klerit. I thoshte, kleri shukullar dhe ai regulltar jetojnë në një epokë vërtet për ndjekjes të dhunshme. Krejt veprimtaria jonë dhe në gjitha fushat është ndaluar dhe jo vetëm kaq, por është shkatruar pjesërisht apo mikqyret emësisht. Janë mbyllur seminare si ai papnori i Shkodrës, ashtu edhe ai franciskanëve e jezuitëve, duke ndjekur udhëzimet shtypse të sugjeruara prej rusëve bolshevik, të rënduara prej urrëties satanike të udhëzve tan. Ma vonë dështon të kleri qanë vdekjen e dhunshme, pas torturave të përsriturat të patregushme, të 9 meshtarve, ndërsa vazhdojnë të vujnë në burgje mizore 19 të tjerë. Çdo ditë vuajnë kur dëgjojmë për arrestimet reja. Tani që po shkruaj, erdhi lajmi i arrestimit të 3 meshtarve të tjerë dhe një numri të madh besimtarësh, katolik dhe musliman. Njëri prej këtyre të treve, meshtarve pra, e ka kremtuar meshën e tij të parë me 8 të këtij muaji. Secili prej nesh në fund fundit pret qetësisht po këtë fat. Me këtë fjalinë e fundit, sidomos tregon të gjendjen e tij shpirtërore. Secili prej nesh në fund fundit pret qetësisht po këtë fat. Edhe pse thash ende arrinte të shmangte tensionet e tija me pushtetin, e dinte se herët avon do të përballoj edhe me fatin e shumë meshtarëve të tjerë që ishin në burgje që ishin përshkatu. Ma poshtë do t'i shkruante paps edhe këtë dëshmi, mund të themi fejet bashkimit me kishën vërtet shumë të pasën, shumë të bukur. Shkruan Dëmshtjefni, gjithçka do të ishim të gatshëm të dëronim, por përqeshja e vikarit të Jezu Krishtit e mbush shpirtin ton me pikëllim të jetë të madh dhe i rëndon së tepër me plagët e dhimbjes son të pamas. Nuk ka asnjë liri, as fjalë, as mendimi, as shtypi. Ajo është vetëm në duart e qeverisë ateiste dhe askush nuk mund t'i kundërshtojë gabimet që ajo përhap. Nëse dikush do të guxonte të kundërshtonte, do të zhduken nga bashkësia njerëzore pa e ditur fundin. Edhe i kërkon bekimin papës së Shenjt për te e për krejt kishën në Shqipëri, por për gjithë Shqipërinë. Një dëshmi shumë e bukur pra, duke thënë se pikërisht përqeshja e Shenjtërisë suj është ajo që na mund shpirtin me dhimbje. Nuk e di se çfarë do të ishte Shqipëria sot, sikur kleri asaj kohe bashkë me ato Dëmshtjefën Kurti, por duke u nisur prej hierarkisë kishtare që ishin i peshvit, sikur ato të kishin pranuar ofertën ndërthojsa luksoze që të ndërtojë një kishë lokale, vendore, mund të themi kombëtare. Nuk e di çfarë do të ishim sot, nuk do të ishim katolik patjetër, nuk do të kishim sakramente, nuk do të kishim asnjëri për sakramenteve. Sigur ato të kishin pranuar për çmang vujtjet të shkputeshin prej Selisë së Shenjt, por pikërisht kjo vetdije se kisha katolike është mbarëse e mesazhit të vërtet të Jezu Krishtit ishte kaq e fortë në shpirtin e tyre sa që pranonin vdekjen, nuk tërhiqeshin mbrapsht për të mirën e tyre shpirtërore,
për shërbimin e tyre personal, por edhe të brazave që do të vinin më vonë. Edhe në fakt, jo më kot në vitin 1946, kur e arrestuan për herë të parë, domshtjefnit ju propozu që nëse pranonte të shkputej nga Vatikani, me sa duket kishte emën personi i tij në Tiranë, do ta ndërtoshin një kishë autocefale në Shqipëri dhe në kryt saj do të vinte ai. Por në gjyq domshtjefni refuzoi një ofertë tillë me plot pasion, thuhet. Praktikisht kishin kalu vetëm 8 vite nga koha kur kishte vuk kamen e vetë në Shqipëri, vite plot me bekime, plot me aktivitet, me vështirësive, por në përgjithsisht shumë të begata, mund të themi, por erdi koha që ai duhet të dëshmonte besnikërinë e Krishtit dhe e Kishës. Edhe e arrestuan komunistat, praktikisht me 27 tetor të vitit 1946, që ishte kremtja Krishtit mret. Me urdhër të sigurimit shtetit, arrestohet në Tiranë së bashku me jezuitin Atë Pjetër Meshkalla, me një serë akuzash që mund t'i përmbledhim gjitha në fjalët kriminal luftë armik i popullit, kështu ishin akuzat e përgjithshme që baheshin atko. Procesi gjyqësor u mbajt në Tiranë duke filluar nga dita e hënë me 8 nëntor 1946, vetëm 13 ditë pas arrestimit të tij. Duke marrë në pyetje mes torturave të tmerrshme që praktikisht e lodhen e raskapiten praktikisht, ai majti në shpirt një ndjenjë digniteti shumë të qëndrueshme, edhe me përçmim kur gjykatësit i thoshin: "Ty që je kaq i devotshëm, pse Zoti nuk të liron i tash?" Domshtjefni i përgjigje: "Zoti nuk është mace që gërvisht. Zoti vepron ngadalë." Dhe më thanë nuk hakmerët e shto si mendoni ju, por vepron nga dalë, edina i planin e ti dashnis se si ullheqë historin. Ja vlen të citojmë edhe njëherë këtë frasë, mund të nashërbejnë për shumë të kuptimet tona në lidhje me Zotin, tona personale se cilit prenesh. Kjo dëshmi e bukur e dëmështjevnit, Zotin nuk është masët që gërvisht, por vepron nga dalë. Praktikisht i vetëdijshëm si Jezu Krishti, se ati vetë e çonte me zlimjesh në vend planin e dashnisë që kishte për botën, pikërisht në përmundimeve të birit vet. Edhe domshtjefni, si dëshmitar i vërtetë i Krishtit, praktikisht kishte në shpirt një bindje të tillë. Akuzat gjatë marrjeve në pyetje qenë nga më të ndryshmet, por akuza e parë ishte veprimtari kundër pushtetit popullor e bashkëpunimi me armiqtë e popullit e me agjentë të huaj. Në fakt vetë domshtjefni do të pranonte më vonë se nuk është se ka qenë shumë kundër luftës që bahej para se komunistët merrnin pushtetin. E kishte pranuar se disi, duke pa teksie që kishte mjall në Spanjë, në vende tjera, komunizmi disi ishte përpjek realisht që të perandalonte ardhjën e komunizmit në Shqipëri. E nuk i fshihej kësaj gjaje, por duke treguar se e kishte bërë se është katolik, si prift aq më tepër para se të jetë shqiptar. Ndoshta ndonjë pseudo patriot mund të jetë kundër kësaj shprehje, por kështu duhet të jetë në fakt. Mas parit ai ishte katolik, pastaj ishte shqiptar, sepse fjala shqiptar mund të kuptojnë një mijë gjana. Shqiptar ishin edhe komunistët, shqiptar ishin edhe turqët, ato që ju në nështrun për andërisë otomane më parë, shqiptar ishte edhe me Zogu që kishte ndërtu edhe ai një sistem terrorit. Por të jesh katolik do thotë të jesh i bashkuar me Krishtin, duke prediku dashninë si i tillë, un jam i vetëdijshëm se i shërbej vërtet vendit tem. Por nuk do t'i kuptonin këto argumente patjetër komunistët, edhe nuk e lan as të merrte avokat mbrojtës, duke e lan që të mbronte vetveten në farë mënyrë, por thash nuk do t'i kuptonin këto mënyra se ai do të argumentonte kundër vendin e tij në farë mënyrë ndaj ideologjisë komuniste. Prokurori do të kërkonte që dënohej me 18 vjet burg, edhe duke e quajtur kërkesin e tyne, vendimin e tyne në instancat më të larta të shtetit, do t'i kthehej në 20 vite burg, më shumë se sa do të kërkonte prokurori i çështjes. Edhe burgun domshtjefni do thoshte se e përjetonte me krenari, edhe pse ishin kushte vërtet kësia, me një krenari me vetdijen se Krishti ashtej që nipte forcën përballonte ato vështirësi. Me 2 maj në vitin 1963 pati një amnisti edhe u liru edhe vetë domshtjefni pas 17 vitesh, duke ja hes 3 vite, por kishin mjaftu për ta shënru vërtet shumë e për ta plak në një formë të vërtet të theksume. Kështu do të marron të pjesa parë e kalvarit të domshtjefni, por do të vinte një dytë e ma vonë do të vinte vdekja ti. Një dytë që do të ishte pikrisht dalje për i burgut, e koha liris për cilin e do të thoshte ma mirë të kisha qenë prapë në burg, por do të shojmë pas një shkutje të shkurt.
forcën e madhe që ndresës njerëzore, me dritën e qëllit të fjallës inore, me dhijen e lakve se zhjith të vet, në qastin e prodhës prot krishtin Pasi të dilte nga burgu, dëmështifni të t'i shkruan të familjes së tij në Kosovë. Jam i lirë, vetëm kaq. Praktikisht ishte hyrë në burg në moshën 48 vjeçare dhe doli prej aty në moshën 65 vjeçare, duke u plak vërtet shumë fizikisht, sikurse edhe ligji i natyrës, por me kushtet e burgut të tmerrshme që kishte kalu, ishte plak edhe më shumë. Por kishte rrit në shpirt një bujari dhe entuziazëm që ja nepte vetëm feja. U kthy edhe një herë në fshatin Gurs, atje ku kishte qenë famëlltar më përpara, edhe aty vazhdoi të jetonte në varfëri edhe në një vetmi vërtet të skajshme. Aty do të qëndronte me të vllain e tij për një farë kohë, por më vonë edhe ai vllai do t'i kërkonte që të dilte prej shtëpisë së tij, edhe këtu është misteri i kryqit që përsëritet. Do t'i kërkonte të dilte nga shtëpia e tij, edhe dëshmitarët thonë se i vllai filloi kaq shumë ta shmangte saqë mund të kuptohet, por dëshmit thonë këtë, sa që kur e takon të në rrugë, nga njëherë këthejmë të kokën nga ana tjetër, për i frikë se kushe di qa mund t'i banin ati e familjes ti. E për këtë gjanë, mund t'e imaginojmë shumë mirë si do më shihni vujti, jo shumë pak, por vërtet, ishte një dhimbje madhe. Pasi do të mbylleshin kisha, do të mbyllej liria fetare, ma vonë do të merte edhe një punë në kooperativen e zonës, duke jetu herë në një lomë që ja lejonin, herë në një barak, aty pranë magazinave të shtetit, praktikisht në një varfëri vërtet të skajshme. Kishte vetëm një shtrat, thonë dëshmitarët, një raft të vogël, një tavolinë dhe dy karrige. Edhe pse përpiqet i mante sa më me dinjitet. Kishte edhe një radio të vogël me të përpiqet të dëgjonte lajme të ndryshme nga Vatikani edhe tjetër. Kjo do t'i bëhej edhe shkak për ta akuzuar më vonë sikur mante lidhje me Vatikanin. Jetonte në një farë mënyrë praktikisht në terror edhe në këtë situatë, sepse ai shkoi u mirëprit nga disa familje të ndryshme në ato vite, por praktikisht ato familje do të detyroheshin normal të flisnin kundër tij në gjyq, duke thënë se ky ka vazhduar të mbante kontaktet e tij me fenë, me ritet fetare e tjerë. Por thashë në këtë periudhë ai do të vunte kaq shumë saqë thoshte më mirë kam qenë në burg sesa këtu. Ordinari tashmë i arqepeshvisë së Durrësit Dom Nosahaqia caktoi të ishte famëlltar në Jubë në arqipeshvinë e Durrësit, por atje arriti të fillonte praktikisht aktivitetin maritor e ta ndërpriste më një herë sepse erdhi një urdhër nga qeveria që të kthehej edhe një herë në Gurs. Ishte një formë për të mos e lënë rehat. Një formë mënyrë ta e dinte se kryqi i Krishtit po vazhdonte të peshonte me shpatullat e tij. Markecia duhej ende të ndolte në historinë tragjike të Dom Shtjefnit, i cili me plot guxim dëshmon të Krishtin, por vujtjet nuk ishin sosën. Nipi i tij Jaku ka thënë në dëshminë e tij, unë kërkoja ta siguroja, sepse duke qenë i vjetër, nuk duhet kishte më frikë për përsekutime. E ai mu përgjigj, unë nuk do të qëndroj gjatë, ti nuk i njeh këta, akoma mund të më arrestojnë, edhe në fakt ashtu ndodhi. Në vitin 1967, Enver Hoxha me 6 të shkurt shpalli Shqipërinë shtet ateist, duke dënu kështu në gjdo form të kultit, e duke arrit të shpalte se mund dënojsh në dhe me pushkatim ata që dëshmojnë besimin e të në haptas. U frëmzu nga jashtu qytin e revolucioni kulturor kinez, duke i lanë hovgjoja intelektit njërzor, e duke lanë mas krave të gjitha zakonet prapanike, kështu qyëshin të mrapametuna praktikisht, duke i qyt të gjitha to që propagandonin besimet,
armiq pa pushk. Kaqë mizore ishte dhe forma se si përpiqeshin ti rregullonin termet e tyre për të dukur gjoja të fortë para popullit, por në fakt ishin shumë djallëzore. Sikurse edhe sot në fakt mjafton të ndrohet forma që shprehuni disa mizorive që bëhen këtë botë, edhe përpiqen të duken sa më të përparum intelektualisht. Për shembull, sjellim vetëm një shembull, në kohët e sotme, nëse abortin kisha qenë një vrasje, shumë kush përpiqet ta minimizojnë duke e quajtur thjesht një shtatzani e padëshëruar, edhe ças bëjnë atëherë. Mirë, kaluam në kohët e sotme, por ti kthehemi asaj kohët për t'tregu se si e keqja vetëm ndron fytyrën praktikisht, por zemrën e ka gjithmonë njësoj. Kështu po futen në Shqipëri praktikisht një zemër e keqe, e cila nuk donte më të përparonte njeriu, por donte vetëm të ushtronte pushtetin e vet. Mao Zedongu në Kinë kishte quajt reforma e mendimit njerëzor, duke nxit këtë smundje kaq të rëndë edhe Shqipërisë, me cilën mbante kontakte të jashtëzakonshme në ato vite, edhe Shqipëria kishte përfituar, po përfitonte vërtet shumë të ardhurë ekonomike nga Kina. E një farë mënyrë për t'u servilosur sa më mirë, jo vetëm që arritën të bënin si bënte te Kina, por e tej kalunën, sepse të shpalleshin ateist ishte një gjë që vetë Shqipëria arriti ta bante. Praktikisht, Enver Hoxha ishte i fiksuar se është apostulli më i mirë i marksizëm-leninizmit dhe ai din ta çojnë përpara me vërtet doktrinën komuniste. Domshtjefni u detyru, kur u mbyllën kishat, u detyru të kthehej në punë, të punonte si një qytetar i thjesht, si magazinier praktikisht në kooperativë bojësore, e duke u përpjek që të jetonte me atë pak rrok që një jepnin si pagë. Praktikisht kishte një pagë aq të vogël, ishin 50 lek në 15 ditë, 50 lek të reja, që nuk mjaftonin veç se për të blej pak bukë thatë. Kujtojmë se paga minimale që merrnin punëtorët e tjerë ishte 70 lek në 15 ditë. Dëm shtifni t'ju lën 50 lek. Praktikisht ishte një farfri të iskashme gjithë popullas, por duke qenë se ishte mështar, aq më tepër pikasej. Praktikisht vetëm bukën thatë, asgjë tjetër arrinte të siguronte. Populli përpiqet të ndihmonte në forma të ndryshme aq sa kishin mundësi. Nganjëherë edhe duke ia lehtësuar punën edhe punëtorët e magazinave, dikur duke i quajtur ndonjë ndim, e kur do mështjefni ato të kujdes se mos të vjen edhe në ty ndonjë rrezik nga kjo punë, njerëzit përpiqeshin ta qetësonin duke i thënë hajtë se i kemi marrë parasysh edhe mos ki frikë. Në kush për të ngacmuar, i thoshte pse të lënë Krishtin këtë situatë në këtë punë kaq vështirë. E do mështjefni përgjigjej, ku do jam ushtari i Krishtit. Praktikisht i vetëdijshëm se vujtjet ishin të mëlaja, vazhdonte të ishte vetëdijshëm se është ndjekës i Krishtit. Edhe bashkë me Krishtin, ai po realizon planin e shëlbimit që ati ka për botën. As shpifjet, as akuzet e padrejta, e terrori, e as dënimi me 17 vite burg në Burrell, nuk ishin arritë t'ia përkulnin dashninë e tij për Krishtin, freskin mund themi për Krishtin. Edhe pse thame në këtë kohë lirijet, ai do të thoshte më mirë isha në burg sesa ato 7 vite që po kalonte në të ashtu quajtur liri. Do të arrestoj përsëri në vitin 1970. Do të dënoje vetëm një vit më vonë, asnjë vit më vonë, duke dënuar me vdekje më vonë, por do të arrestoj me akuzën se është përpjek të rrëzojnë pushtetin popullor. Një piti, ja, ku ka thanë, ironia fatit ishte se gjyqi u zhvillu në kishën e cilën ai vete kishte ndërtu, vite ma parë, dhe që shpejt do të minose, ashtu si dhe shumë kishët tjera. Praktikisht që kishte nëllë, gjykatë si gjoja për tutal, e kishte ftu domështjefën që t'ulej, aty ku ma parë ishte altari që e kishtë në shem, edhe duke i thanë na fillomeshën, me shumë dinjitet domështjefën i heshti. Mund t'a lexojmë në sytë e Zotit një skenë të tillë, ku ky prej 70 gjoja para njerëzve, duke vendos tek altari, ku ma parë kishte kremtu meshën në emër të Krishtit, in persona Christi, sikur se mëson teologjia e kristiane katolike, praktikisht domështjefni në vend të Krishtit, në personin e Krishtit, ai po vazhdonte flinë e tij të fundit tashmë. Normal që nuk ishte si flija e meshë, e cila është për shëlbimin e botë bashkimi me Krishtin në kalvar, por po i ofronte trupin e vet tashmë Krishtit për ta përdorur për shëlbimin e botës. Praktikisht prandaj tham, ndukje në pamje të parë është një gest ironie të talljet me tep nga ana gjykatëse, por në planin e Zotit ndodhin nganjëherë këto ndukje rastësine për të na bën ta lexojmë jetën e kreet të personit në një dritë teologjike mjaft të qartë, ku në vend Krishtit ai po vazhdonte flijimin e vet tashmë për shëlbimin e sidomos të atyre që po e përndisnin edhe të brezave në vazhdim.
do të akuzonin me një mijë mënyra, duke e talë para poplit, praktikisht në kishën e Gurzit kishin ftuale banorët, të ishin pranishëm duke u që në do kushe duke dëshmu kundër ti. Do të akuzonin për këto akuza praktikisht, do të vërsuleshin me të. Gjoja kishte folë kundër komunizmit. Në fakt, do më shtjevni nuk do të afshehe një gjatë tje, dhe thamë dhe masipër, do të thoshtë, po kam folë, edhe duke e shpjegu pse. Gjoja kishte leju që të vidhej, kishte nxit persona që të vidhej, edhe gjaja çuditshme është se domshtjefni do të thoshte po, i kam nxit që të vjedhin, sepse ishte një varfërie të skajshme ku njerëzit praktikisht punonin derdhin diers kaq shumë edhe mezi fitonin bukën e gojës, sepse ishte bërë reforma agrare duke punuar në tokat e veta disa, në ato tokat që shteti ua kishte marrë, e duke mos arritë të sigurojnë as bukën e gojës, praktikisht moralisht edhe morali krishterë pranon një gjë të tillë. Nuk është më mëkat të vjedhësh në atë rast. Duhet kemi shumë kujdes ta kuptojmë këtë pjesë normal. Por përballë një sistemit totalitar ku po tallej në mënyrë vërtet të tepërt me popullin edhe mizore, si mund të ishte mëkat që populli të marrte gjanë vet? Praktikisht do të thotë thoshe i kam thënë të marrin në magazinat e shtetit, nuk hyn mëkat sepse po marrin vetëm mundin e vet, asgjë më tepër. Nuk është mund të shkandullohet nga kjo gjë, por duhet të përdoret feja në gjithë dritën e saj që përdor për të na shpjeguar moralin e krishterë në këtë rast, sepse mund të shkandullohemi kot, sepse morali krishterë mëson edhe një gjë të tillë ku vlera e njeriu është kaq e madhe saqë për jetesë mund të marrë atyre për cilëve vërtet po shfrytëzohet në mënyrë pamëshirshme. Edhe këtu do ta mbrojnë vetveten, do mshtjehni duke mos u friksuar ta thoshte se kishte nxit popullin për një gjë të tillë. E akuzuan se kishte bën plane rratisjet. Edhe këto i thoshte, po, i kanë menu sepse këtu është e pamujtën. Këtu jetojnë me frikën se do të na vrasin. Edhe akuzat të tjera do të vërsuleshin me ta vetëm për faktin se do të ishte preft, por do të ishte akuza më e rënd gjoja për shtetin, fakti që kishte pagzuar një fëmijë vite më parë. Edhe kjo gjoja përbante një krim shtetënor, sepse shteti me ligj e ndalon të kryerjen e riteve fetare. Edhe shkaku praktikisht do të ishte pagëzimi këtij fëmije në formë të mshehtë. Në të vërtetë kishte pagëzuar këtë fëmijë, që ishte fëmija e njënit prej dashamirëve vet, që ja kishte kërkuar tinxit të banesa ku jetonte, kishte dërguar shoqen me fëmijën e tij që ta pagëzonte, edhe dom shtjefni e kishte pagëzuar. E para gjykatëve kishte thënë jam prift. Është detyra ime t'ia pagëzimin, e çfarë do sakramenti që kërkon, kush ma kërkon. Praktikisht një dëshmi fejet, unë nuk mund dal jashtë identitetit tem. Do mshtjefni, kështu do t'jepte jetën e ti vetëm e vetëm për fejn. Duke i hell poshtë gjitha këto akuzat, do t'flisë të haptas në gjyqë, duke e ditë tashmo se është caktu fati ti. Duke thënë këto fjalë, kam thënë se janë bërë 26 vjetë që është nga çlirimi i Shqipërisë dhe ende ky pushtet nuk e ka zgjidhur çështjen e bukës. E populli ende për tet buk, fshatari që prodhon grur, mish, qumsh, gjalp dhe prodhimet e tjera ushqimore, ai vet nuk ka për të ngrënë, sepse gjithçka ja merr shteti. Sa keq do të niheshin pushtetarët e çdo epokët, e çdo vendit, përballë një realiteti të tillë kur pretendojnë besnikërinë nga popullata, të cilës i marrin shpirtin me formën nga më të ndryshmet më sofistikuar, duke marr bukën e jetesën. Pse pretendojnë që popullatët ta dojnë atë dhëun, kur vetë ata që profesojnë atë dhëun i marrin shpirtin. Do të kenë shumë kujdes kur flasin për atë dhëun, sepse e ndyjnë figurën atë dhëut pikrisht ata që duhet ta profesojnë. E domështjefni nuk kishte frikë ta thoshte një gjatë, sepse e shifte se tashmë ora ishte afru. Bile edhe para se ta arrestoshin, ishte shprehje me fjalë të tilla: ne meshtarët në këtë pushtet jemi afër fundit, ndërsa në vende të tjera të botës kisha katolike po lulzon e nuk ka ndodhur kurrë përveç në Shqipëri që të mbyllen kishat në shekullin 20. Njëherë duke ngrit një dolli, domshtjefni ishte friksuar që thoshte qof lutu Jezu Krishti, gjatë ishte ndalume, të thuhej. Edhe kishte shtu, shpresoj që të realizohet më njëherë dëshira që shpejt të marr prap veshjen time si prift. Ja përdorën këtë gjan gjyç gjoja, ti e ke thënë këtë fjalë, ai nuk e mohonte, po, e kishte thënë. Dikun tjetër kishte thënë: "Te ne regjimi ka mbyll kishat, ka bërë që duken priftrinjt, sepse u druhet, pasi janë kundër politikës së partisë." Unë kam shpërtuar për një qime dhe tani, partia komuniste është kundër idejës sonë dhe kundër fejës, pra ne dëshiron të nashduk duke në arrestuar e duke në mbajt në burgje. I kishtë të thonë me njerëzit besitet e veta që pa tjetër nuk mund të mos bashin në format të nërishme i qësore gjoja, por që tani gjoja po i përdorin si akuza kundër ti. Duke i përdor si akuza, praktikisht po banin dëshmi për integritetin e ti moral. Edhe
në fakt pritej që në fund të këtij gjyqi të dënohej me vdekje, edhe në fakt ashtu u dënu me vdekje, duke qenë si një person me rrezikshmëri të lartë shoqërore, edhe pse kishte bërë burg, nuk kishte mësuar, nuk kishte riedukuar gjoja në burg, edhe kishte vazhduar të kryente aktivitet kundër pushtetit popullor, duke bën çan, duke fol drejtsinë e duke pagzuar njerëz, por për shtetin kjo gjë ishte shumë e rrezikshme për shoqërinë. U dënu me vdekje, edhe vdekja e tij me pushkatim ndodhi me 20 tetor të vitit 1979, afër lumit të Tiranës, në moshën 73 vjeçare. Domshtjefti do t'i rezervoj këtë martirizim i gjatë. Në Kosovë ishte përndjek në fillimit të meshtarisë tij, në Shqipëri u arrestu e u përndoq pa u me sytë vet gjithë përsekutimin e kishë, ndër vite mbylljen e kishave, e në fund u pushkatu. U pushkatu vetëm se e kishte pagzu një person edhe kishte folë vërtetën herë pas herë me njerëz. Lajmi për vrasjen e këtij priftit do të kalon të muret e hekurta të heshtjes të sekreteve në Shqipëri, vetëm 2 vite më vonë, sikur se tham. Do të merrej vesh në Vatikan kjo gjallë se ishte vrarë një prift në Shqipëri 2 vite më parë, vetëm se kishte pagzu një fëmijë edhe Vatikani do të fliste. Filloi të merrte dhe një lajmi i tillë të shkruanin në gazetat e Roms, një e përditshmja e Roms, Il Tempo, kishte shkruar me 3 maj të vitit 1973. Mi vrasjen e këtij meshtarit për te Adriatikut. Edhe në para pallatit të Kombeve të Bashkuara në Amerikë u zhvillu një manifestim kundër asaj që kishte ndodhur në Shqipëri. E këtë manifestim e kishte organizuar me shqiptarët e zonës Domze Foroshi për të çu pagzanin për padrejtësi të mëdha që po baheshin në Shqipëri. Praktikisht do të përhapej në mënyrë të habitshme vrasja e këtij meshtarit vetëm 2 vite më vonë, por në fakt në krahasim me shumë meshtar të tjerë që janë marrë vesh shumë më vonë, edhe pse ishin vrarë shumë më parë në vdekje atyre. Zoti i kishte rezervuar këtij meshtarit edhe një farë mirënjohje të famet, mund të themi, edhe për te kufijve, menjëherë me martirizimin e tij. Ta lutim Zotin që me dëshminë e fuqishme të domshtjefën Kurtit e shumë meshtarëve të tjerë të bekojnë Shqipërinë për brezat që vinë. Në atë kohë u dënuan shumë njerëz vetëm se dëshmonin fen. Domshtjefni jetojnë kohën kur tashmë kishte filluar të krijohej njeriu i ri i Partisë Komuniste, njeriu i ri pa Zotin. E mirërisht ky njeri i ri që ishin fëmijët asaj kohe, e sot janë ndoshta moshat 50 vjeçare, edhe pse nuk duhet t'i fusim gjithë në të njëjtën kategori. Ky njeri i ri praktikisht i kishte lënë efektet e veta, sikurse mirërisht i shohim edhe në Shqipërinë sotme, ku brezët e tan janë gati pa kurfar dijenie të fetare, po marrin vetëm katolik, nuk din urat, nuk din lutje, nuk e respektojnë masivisht meshin e dieles. Ndërmjet softë domshtjefni prej Parizit, që Zoti të zbresin me bekimet e veta, edhe në zemrat e kësaj breznie që mirërisht duli prej durve të formimit të thellësisht materialistë mizor të komunizmit. E bav Zoti që të ruhemi prej atyre që mendojnë se vetëm materia vlen gjithçka. Kështu mendojnë të komunizmi e kështu mendojnë shumë ideologjitë ndryshme. Njeriu ka diçka më shumë, e për këtë diçka më shumë do mështjefni dhe jetën, e pa tjetër besojnë gëzënprin në lumnit për rizit, bashkë me Zotin e me gjithë ato ushtritë të tana martirsh e besimtarsh që Krishti nuk e kanë lëshuar këtë jetë. Ndërmjet soshin të Zotit për fejnë tonë që ta ruajmë në ndeshtrashat e ndryshme të jetës tonë. Ti kërkojmë Zotit bekimin e begatin e jetës tonë shpirtnore, atëherë edhe ana materiale, pa tjetër merë dignitetin e vetë, drejtohet ashtu sikur se Zoti don. Por merë begatin e vetë vetëm pasi njeriu ka diçka më shumë, beson se ka diçka më shumë edhe rënjoset thellësisht në Zotin e tij, në imazhin e cilit është krijuar. Ju bekoft, hyj gjithë pushtetshëm, Ati e Biri e Shpirti i Shenjtë. Amen. Të kishës jetim dashuri, dhe jeta dhe vdekja e njëjta dëshmi, për Zotin për tebe gjithçka e bëfi, martirët e tenja me kryqë e vdi. Thank you.
Oh.